fatkeqësi ka qarkulluar sot në rrjet një gjë që është gjëja më e goditur, me që po flasim për zgjedhjet e lira. Këtu ke një montazh. Edi Rama me kost në dorë. Tashi unë do hap hosteni bravo. Tregoje para kamerës. Irfani tani është Kosa te Vjollca Hoxha dhe ke Bia. Ky është sistemi me zgjedhjet lira ku ju po i fusni shqiptarët. Pra po godet gjithë mediat me Triton ose më shërbe mua bë autoporlanti im ose do të fus Tritolin. Kjo është historia e Shqipërisë dhe ne flasim këtu tani se si duhet të rregullohet, të sublimohet opozita. Këta janë me Tritol në dorë, po i dole kundërt vën Tritolin dhe ne flasim zgjedhjet lira. Mi tani se unë s'dua të futem te ky debati se mund të kisha, jo, duhet ta mbyllim se kemi të kaluar kohën. Tani për zgjedhjet kemi kohë, mblidhemi prapë zotë Gjiknuri, flasim.